e pranoj publikisht se mëzyrat tona në shumë raste nuk janë në lartësinë e duhur. Drejtorët e kadastrave që nuk justifikojnë punën do të largohen. Artan Lame, kreu i kadastrës, shpalli thirrjen për aplikime për drejtues të ri në zyrat rajonale, me argumentin se nuk kanë përmbushur detyrat e tyre dhe kanë zvarritur çështjet e pronave. Bëhet fjalë për shumicën e drejtorive të Republikës, të cilat kanë ose drejtues të komanduar, ose drejtues që nuk e justifikuan veten. Duke filluar që nga veriu nga Shkodra, duke vazhduar me Lezhën, me Krujën, me Durrësin, me drejtoritë e Tiranës, me Vlorën, me Elbasanin, me Fierin, Sarandën, me Korçën, me Pogradecin, ka zvarritje të ankesave të tyre, ka munges profesionalizmi në zbatimin e tyre të ankesave, ka trajtim të qytetarve si bezdisje, ka munges vullneti për të përfshirë në problematikat e vështira. Thirrja për të punësuar drejtues të rinj vjen pas akuzave të vazhdueshme nga ana e opozitës, se gjatë fushatës elektorale janë dhënë leje legalizimi për vota. Lame i sfidoi të gjithë inxhinierët, duke thënë se më një herë pas aplikimit, ata do të punsohen pran kadastrës në të gjitha drejtoritë rajonale. Ti djalë që po dëgjon tani, apo ti vajzë që po dëgjon tani, që ke mbaruar në universitetin për inxhinieri, për juridik, për ekonomik, ti specialisti që ke vite që punon në administratë dhe mendon që të ka ardhur koha të avancosh në karrierë, mos u tutni, ejani dhe aplikoni. Pas thirrjes për drejtues të rinj do të hapet thirrje tjetër që ka të bëjë për specialist në të gjitha nivelet për të gjithë vendin.